Zotni, e ndalume është me pordh n'gërmi. Opa! A koka e nalume me pordh n'gërmi, a? E a bon me ditë kush e naloi? Me kushtetutë edhe me gjithat ligjet në Kosovë është e ndalume me pordh. Oj shoqe, unë pordhi në këtë shtetin tonë të lirë demokratik kur du edhe kur të m'teket. E kallzom ti, e shka ka ligji këtu me pordhën tem? Hajt kallzom. Po është e ndalume. Po kjo veç një pordhë e vogël, oj shoqe. Pordhë e vogël apo e madhe është e ndalume n'gërmi me prish ajrin. Oj shoqe, kur jam kon unë deputet edhe në parlament kum pordh, edhe s'ma ka ni. Po, ke pordh nashta, po tash as shurrën nuk guxoni me dalë me bo se ka thonë kushtetusja. Çka bre? Për pordhët e mia, Hasanin me ngu. Po për pordhë e për shurrë unë nuk e kum ngue as Obamën bre. Unë njëme jam Hasan Kunxhi, po nuk kam lidhje me Hasanin atje babën babë. Qysh bre nuk po t'vjen marre ish deputet e me pordhë n'gërmi? Qyre, mu marre nuk më vje hiq, po ti dush mu kuqen. Pse unë mu kuq? Mu kuq edhe mirë bile. Edhe pordhat edhe shurrat mi qu nën kushtetuse, po marre osht bre, krejt at huj që jon atje nalt e ke pa me asi far shlushalica, krejt po çuditen me neve që kqyre këta pi çojkan edhe shurrën e pordhën n'kushtetuse. Unë e due veq drejtësi në këtë vend edhe pikë. Ti drejtësinë e don? Jo bre, ti shko rreje popullin, jo mue, t'njoh unë mirë tye. E kush jam unë? A e mon men kur ta kum pru një familje të pastrehë? Po, e maj men. A o mirë dikush me rrnu në shpi 5-6 kat, e familja sikur që kje që i thash pare, hala o pastrehë? Ka keq edhe ma keq. Edhe kit rast e ke qu në kushtetuse që ajo familje pastrehë o, sot e kësaj dite. Valla zotni mu po m'vjen keq veq unë çdo problem ma t'voglin e çoj në gjykatë kushtetuese për qata mos pordh mo n'gërmi. Allahile! E unë qi kom grrë qata për bark? Çka me bo tani? E, qështu gabim e keni. Ma mirë me pordh shlir, shlirohen edhe gërrqat eliminohen. E vetmja mënyrë me eliminu gërrqin osht lëshoja! Ani, kurrë mos i nalni, veç edhe une krejt në gjykatë kushtetuese kom i çue. O vallahi çue në gjykatë ndërkombëtare, në gjykatë Stambollit, në gjykatë Venecisë, në gjykatë speciale se une që ky gjyksi pa pordhë tyben e lasha, ha, qe.